Olsian Çela, një nga 10 prokurorët rebel të cilët u përplasin me Donika Prelën për pretencën e dosjes Shullazi, ka shpallur kandidaturën për krye prokuror. Aplikimi i Çelës në garan për numër 1 të akuzës në vend është i pari pas tuaj se 3 javë nga Çelja e Garës. Këshilli i lartë i prokurorisë më 29 mars 2019 Çeli garën për krye prokuror duke bërë edhe thirrjen publike në faqen zyrtare të këshillit. Me ndryshimet kushtetuese, prokurori i përgjithshëm ka një mandat 7 vjeçar, ndërsa në rast të mosgjedhjes nga parlamenti me shumicë të cilësuar, ai emërohet nga KLP duke caktuar në këtë post të parën e tretë për zgjedhur si me aftësitë më të mira etike profesionale. Një tjetër kusht që duhet të plotësoj kandidatin në garë për krye prokuror është edhe vettingu, të cilën deri në këtë fazë prokurori Olsian Çela nuk e ka kaluar. Ndër emrat e tjerë të cilët janë kandidatura të mundshme për të bërë prokurori i përgjithshëm janë Adnan Xholi, Elisabeta Imera si dhe Arta Marku, e cila pritet të kandidojë për të marrë një mandat të plot 7 vjeçar. Por kush është Olsian Çela? Ai ka nisur karrierën e tij në prokurori 18 vite më parë në vitin 2001 në akuzën e Tiranës. Disa vite më vonë në 2008 për 4 vite deri në 2012, ai ka drejtuar prokurorinë e krimeve të rënda, ndërsa ka hetuar dosje si ajo e Mirit Xhikës, grupit të Niklës, kokainës së Cibrakës dhe operacionin Kompas.